Plani i kryeministrit të mbretërisë së bashkuar Rishi Sunak për të dërguar azil kërkues në Ruandë do t'u kushtoj taksa paguesve britanik 1.8 milion pound për person. Shifra u zbulua mbi llogaritjen e bërë prej mbikëqyrësit zyrtar të shpenzimeve të Whitehall për 300 dëbimet e para. Zbulimi i shifrave vjen gati pas 3 vitesh refuzime nga kryeministrat, sekretarët e brendshëm dhe stafi i lartë i zyrës së brendshme mbi kostot e plota të marrëveshjes. Diana Johnson, kryetarja e komisionit për punë të brendshme, tha se ishte tronditur mbi shifrat dhe shprehu shqetësime për mungesën e transparencës. Nëse qeveria nuk merret me realitetin e situatës dhe nuk fokuson energjinë e saj dhe paratë e publikut në rregullimin e çështjes reale në sistemin azilit dhe imigracionit, nuk do të arrijet asgjë, u shpreh ajo. Ndërkohë, sipas zyrës kombëtare britanike të auditimit, kostoja e përgjithshme e skemës së Sunak është më shumë se gjysmë miliardi pound. Edhe nëse Mbretëria e Bashkuar nuk dërgon në shtetin e Afrikës Qendrore asnjë person, Sunak ka nënshkruar për të paguar 370 milion pound gjatë marrëveshjes 5 vjeçare.